Surely. The international community changed the methodology of the conflict management in the north. And basically, now they are playing a well-known game for, I will say, for the great powers. They are using all weak points of all players, Kurti, Vučić, basically to fostering, not to facilitate them. Sigurisht që komuniteti ndërkombëtar ka ndryshuar metodologjinë e menaxhimit të konfliktit në veri. Në thelb, tani ata po luajnë lojë të njohur për, do të them për fuqitë e mëdha, po përdorin të gjitha pikat e dobta të të gjithë lojtarëve, Kurti, Vučić, për të hyrë më shpejt, jo për t'i lehtësuar ata, për t'i bërë presion të dorëzojnë. Tani kemi fazën e dorëzimit, askush nuk shqetësohet për 10 takime me Lajçak, me dikën në Bruksel, për shembull për Dark. Në thelb, Bajnska shkatëroi plotësisht besueshmërinë e Serbisë si partner në kornizën e NATO-s. Kjo është çështja. Tani ata po e përdorin në mënyrë mjaft efektive, dhe unë do të them që rezultati nuk është aq i keq. Ne jemi vetvetja dhe opinioni publik është shumë i dhëm pas detajeve rreth propagandës, por në thelb, në realitet, tani kemi përditësimin e ri të kapitullit 35. Po. In chapter 35 is Në kapitullin 35 është plotësisht plani i Ohrit, e ashtu quajtura marrëveshje franco-gjermane është plotësisht i shkruar. Kjo do tjetë edhe në kapitullin për negociatat për Kosovën, po flasim për negociatat për bashkimin evropian. Është vërtet një lëvizje serioze, por problemi tani është i letrës dhe tani rreziku është vërtet i madh që kjo lloj politike nga të gjitha anët, Bashkimi Evropian dhe të tjerët po shkojnë në zgjedhje, do të jenë lehtësuesi i tyre. Në rregull, është djali mirë, por kriza është diçka më e ndërlikuar dhe jam i shqetësuar se tani po krijohet një situatë vërtet e bukur, si dy shtete në një territor për Gazën dhe Izraelin. Në realitet ne e dim që kjo nuk funksionon, për këtë mund të them, duhet të themi, në rregull, kjo nuk është e dështuar plotësisht, kanë prodhuar diçka. Qeveria e Kosovës krijoi realitetin e ri në të cilin Serbia në realitet nuk ekziston në qeveri. Ana negative e kësaj është se qeverisë së Kosovës nuk i komunikohet politika integruese ndaj komunitetit dhe ndaj Serbisë. Kështu vazhdon mëtej. Në thelb ne kemi të mirin, ndoshta un jam një djalë nga kush e di, do të thot Parti Komuniste. Ne kemi manifestin komunist në letër, të ardhmen e bukur të marrëdhënieve Kosovë-Serbi, por në realitet po përballemi me kolapsin ndoshta të plotë të historisë së vjetër, e cila lidhet me zërin mes Serbisë dhe Kosovës për të ardhmen. Pa dyshim, Kosova do të shkojë drejt NATO-s. Çfarë do të bëhet me Bashkimin Evropian, askush nuk e di. Serbia nuk jam i sigurt. Në 3 vitet e ardhshme, ne do të bëjmë gjithçka drejt NATO-s. The nice future of Kosovo Serbs relations, but in reality we are faced with the maybe complete collapse of the whole story which is connected with no one voice between Serbia and Kosovo for the future. No doubt Kosovo will go toward NATO. What will be the EU, nobody knows. Serbia, I'm not sure. But in these next three years, we'll do anything toward the NATO.